Po dëgjoni lajmet shkurt në RTK Radio. Me ju në vazhdim. Vera Pelaj. Agjencia e Statistikave e Kosovës ka publikuar rezultatet preliminare të regjistrimit të popullsisë, sipas të cilave Kosova ka mbi 1.5 milion banor, ndërkaq mosha mesatare në Kosovë është rreth 34 vjet. Kryeministri Albin Kurti falënderoi ASK-n për punën dhe realizimin e këtij projekti të rëndësishëm për të ardhmen, ndërsa ushtruesi i detyrës së drejtorit të ASK-s ka paralajmëruar gjoba për ata që refuzuan të regjistrohen. Presidentja Vjosa Osmani me ftesë të presidentit të SBA-s Joe Biden ka përfaqësuar Kosovën në aktivitetin përmbylljes të samitit të NATO-s në Washington. Presidentja Osmani ka thënë se është hera e parë në histori që Kosova përfshihet në një samit të Aleancës së Shpresës. Kryeministri Sloven Robert Golob ka njoftuar në fund të samitit të NATO-s në Washington se Slovenia do të dyfishoj praninë e saj në misionin e NATO-s në Kosovë vitin e ardhshëm. Slovenia shpjegoi se prania e aleancës në Ballkanin Perëndimor po rritet me iniciativën e presidentit amerikan Joe Biden, i cili e njeh mirë rajonin, raporton Agjencia Slovene e Lajmeve. Kryeministri Albin Kurti priti sot ambasadorin e Turqisë në Kosovë, Sabri Tunç Angili. Përmes një njoftimi për media, bëhet e ditur se kryeministri Kurti dhe ambasadori turk diskutuan rreth raporteve bilaterale ndërmjet Kosovës dhe Turqisë, marrëdhënieve ekonomike, bashkëpunimit në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë dhe rreth zhvillimeve të fundit në vend. Sabit Januzi dhe Ismet Bahtiari janë deklaruar të papajshëm në seancën e parë në dhomat e specializuara në Hagë pas konfirmimit të aktakuzës dy ditë më parë. Sabit Januzi, Ismet Bahtiari dhe Haji Shala akuzohen për pengim të administrimit të drejtësisë dhe të personave zyrtar gjatë kryerjes së detyrës. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka vendosur që ta dërgojë në gjykatën kushtetuese për vlerësim statutin e Universitetit të Prishtinës. Në një konferencë për media, deputeti i kësaj partie, Shemseddin Dreshaj, tha se ky statut, i cili u miratua dje në kuvend, bie ndesh me ligjin për arsimin e lartë, derisa përmendi disa nga vërejtjet rreth këtij statuti. Një përmbytje vdekjeprurëse e shkaktuar nga shiu i rrëmbyeshëm në malet Tatra të Slovakisë ka vrarë të paktën 2 persona dhe ka lënë 4 të plagosur. Dy viktimat femra, një polake dhe një shtetase çeke, vdiqën në shtegun e ecjes, kur streha ku ndodheshin edhe 14 persona të tjerë u godit nga një ortek uji, balte dhe gurësh. Paralajmërimet e motit për stuhi mbetën në fuqi për pjesën më të madhe të Slovakisë për gjatë fundjavës. Dëgjuat lajmet shkurt.